nga 1-5 të japim. Për të gjithë ju miq të After Party-t, pikal, në rubrikën CINCO, do të dëgjoni të thëna e të pathëna nga mua. Prandaj, qëndroni me mua. Po e nisë me Ari Lenën, është një ndër artistet më në zë në Shqipëri dhe nga vajzat më të kuruara në çdo detaj. Bashkëpunimi me Ari Lenën është një ndër bashkëpunimet më perfekte, sepse ajo di çka kërkon në veshjet e saj, në daljen e saj, gjithashtu me menaxherin e saj që është një ndër miqtë e mi të shtrenjtë, quhet Popi Kola, e dua shumë. Dhe çdo gjë është e programuar më së miri, kemi një bashkëpunim perfekt, asnjë nuk e mungon asnjë gjë. Është dhe një vajzë e mbarë për mendimin tim. Nuk ka gërçe gjatë bashkëpunimit ose ndonjë diçka që do të ishte për mua. Ma ka bërë punën shumë të lehtë dhe shumë të dashur. Tani do flasim për Luanën. Të bashkëpunosh me Luanën është një kënaqësi e madhe. Por është edhe përgjegjësi, sepse ajo si virgjeresh që është shumë detajiste. Ka shumë, do me thënë, besim, po aq ka edhe kërkes për gjërat që ajo do të bëjë. Është perfekte. Më erdhi Luana në mendje dhe më thoshte, Miranda, mos ki stres, bëu vetvetja. Këtë më ka thënë dhe miku im, Alban Skënderaj, që të fitosh në jetë duhet të jesh gjithmonë vetvetja. Dhe u më duket këtë se kam fituar. Tani me Luanën, kur ne punojmë në një projekt, ajo është kaq serioze, kaq e përkushtuar me gjithë stafin e saj dhe në fund të gjithë asaj lodhje të madhe, ne, unë, Luana dhe Harbri, bëjmë shumë gallat, bëjmë jashtë mase gallat, bëjmë një humor që jemi bërë si një familje. Gjatë gjithë orëve që ne xhirojmë në klip ose në emision, Luana është shumë. Nuk di unë që atë them për Luanën, Luana është një shi, kaq, baroj. Nuk kam që atë them. Është me e mira për mua. Tani, ku bie fjala për Alban Skënderaj, unë nuk do flas vetëm për Albanin, unë po flas për familje, do me thënë, po përfshi dhe Miriam Cani. Kur kemi një projekt, duhet të hapim një grup, unë Albani Miriami, se kur thot Albani për shumë, që kjo më shton, Miriami mund të thotë për shumë, si kur ti ishte kjo. Do me thënë, ne të gjithë bashkë bëjmë më të mirën e çdo projekti për se cilin, ose projektin që kanë së bashku. Janë miqtë e mi, shumë të vjetër dhe shumë të dashur për mua. Unë i dua shumë që të dy. Albani është shumë detajist në veshje, shumë, e kam të dherë të tjera, por është dhe shumë kërkus, jo më pak nga këndëtaret e tjera. Unë si përqenjë gjërët, Albani të mërzitem. Po, kjo nuk do të thotë që unë kam të drejtë. Prandaj është dhe kantautori, këngëtari, që ka krijuar një pasaport në veten e ti. Do me thënë një këngë të djosh dhe pa e parë, thua kjo është Alban Skënderaj. Kjo do të thotë që ai është një artist shumë i suksesshëm. Serioze, është sportive, është stil rock, stil klas, i ka i përmblet të gjitha. Për imazhin që ka Juli, unë nuk i sugjeroj për shumë funde ekstra mini dhe për gjëra. Jo sepse ajo nuk është perfekte, ka trupin perfekt, por për imazhin që ajo ka, nuk sugjeroj gjëra që nuk i përshtaten. Sepse siç e kam thënë, stili është karakter. Veshja që do veçoja në të gjithë garderobën e Julit, nga veshjet që unë i kam sugjeruar dhe i kam realizuar, do të veçoja veshjen gold tek kënga magjike me këngën Vulkan. Është një veshje që nuk do përsëritet më, sepse ka shumë detaje në vetvete dhe ka nxjerr atë madhështore, mund të them. Jo pse ju thash që Alban Skënderaj është detajist, nuk keni dëgjuar akoma për Miriam Canin. Më detajiste, më perfekcioniste, më njeri që do dhe ti të ndihesh mirë, jo vetëm ajo. Është shumë e kujdesshme dhe ka një kulturë gjermane, mund të them. S'ka lidhje fare me Shqipërinë. Dhe vjen i natë ndonjëherë, biles kur jemi në rrugë duke ecur, ua, si para kaloi ai, si bëri ky. Është shumë kërkuese dhe Miriami dhe është një ndër njerëzit më të dashur për mua. Që them dhe një diçka tjetër për Miriami që ju nuk e dini,
Përveç se është një këngëtare shumë e mirë, një bashorte e shkëlqyer me vlera, është dhe një mami e përkryer, por që di të gatuaj dhe shumë mirë dhe vetëm e gjëra bio. E, Miriami është zemër.